Kryeministri Edi Rama i ka hedhur dërashkën medias, duke u vetë shpallur fitues për ballë saj. Konferencën e mbajtur në Kryeministri, ku kishte të ftuar edhe gazetarët për të bërë pyetjet, Edi Rama e mbylli në këtë mënyrë. Ju falenderoj shumë për praninë tuaj. Siç e shohin gjithë, ju jeni në punë, nuk jeni në bojkot. Bojkoti është pamundur, sepse pa mua nuk ushqeni dot. Edhe pse gazetarët kishin pyetje për aktualitetin e ditës, por edhe për temën, Rama ka refuzuar të përgjigjet pyetjeve on block. Në dërheqjen e zotit të Vishajazilika, a shpjegoi motivacionin e kësaj dërheqje dhe a është e vërtetë që është dakordsuar me ju një veprim i tillë? Për sa i përket pyetjes dytë, kalojmë te e treta. Doja t'ju pyesja për zhvillimet në Himara, ju ka shqetësuar qëndrimi që ka mbajtur Athina Zyrtare, a ju ka shqetësuar qëndrimi i opozitës apo i zotit Dule? Kalojmë te pyetja 4. Kryeministri është shfaqur arrogant ndaj gazetarëve në daljet e tij publike, ku nuk ka kursyer as ofendime direkte, ndërsa sot ironia ka përceu çdo kufi. Pa mua nuk ushqeni dot. Pa mua nuk ushqeni dot. A është kjo një tentativë e kryeministrit për të ikur debatit mbi çështjen Tahiri dhe për të zhvendosur fokusin e medias? Një gjë mund të themi, kryeministri po ja del më së miri në sulmin e hapur ndaj medias dhe gazetarëve.